Ja pse natën e vitit të ri duhet të ecni me një valixhe nëpër shtëpi. Festat janë koha ideale për të reflektuar. Çfarë kemi bërë mirë dhe çfarë mund të përpiqemi të bëjmë më mirë? Për të ndihmuar veten për të arritur qëllimet tuaja, ju rekomandojmë të dëgjoni disa kultura që disa tradita që kultura të ndryshme i ndjekin. Pse natën e vitit të ri duhet të ecni me një valixhe nëpër shtëpi? Për ata që në 2019 do t'i gjej duke udhëtuar botën, ja një truk fatësielës që mund të bëni. Merrni valixhen dhe bëni disa xhiro me të rreth shtëpisë. Kjo do t'ju rrisë mundësinë që të shikoni vende të reja gjatë vitit të ri. Mbajni parat poshtë tapetit. Nëse dëshironi të keni më shumë para vitin që vjen, ndiqni të njëjtën taktikë që populli rumun ndjek. Ata besojnë se nëse i vendosni parat poshtë tapetit kur ora shkon 12, viti i ri do t'ju sjellë më shumë të ardhurat financiare. Për të pasur akoma më shumë fat, ju këshillojmë të vishni të brendshme të kuqe ose të thyeni godat natën e vitit të ri. Ndizni furën dhe muzikën. Në shumicën e rasteve parat vijnë kur fitojnë me djers. Prandaj nëse dëshironi që viti i ri të jetë i mbar, shumë njerëz në Trinidad dhe Tobago besojnë se Chelsea është të keni një shtëpi të pasër dhe të mblidhni familjarët tuaj duke gatuar gjëra të shishme për ata. Ëndra do ju bëhen realitet nëse gatuani fasule të zjera për ditën e vitit të ri. Hani mirë. Populli afgan rekomandon se nëse kombinoni natën e vitit të ri, frutat e thata si bajamet, lajthit, arat, qershit, kajsit dhe rrushin e that, fati i mirë do ju ndjek gjatë gjithë vitit tjetër. Thuajini lam të mirë fati të keq. Në Brazil, njerëzit vishen me të bardha sepse besojnë se viti i ri në këtë mënyrë do t'ju sjellë paqe dhe qetësi mendore. Ata rekomandojnë se viti i ri do t'ju gjejë në ujë dhe sa po t'ju afrohen, dallgët duhet të hidheni sa më lart të mundeni. Mbusheni shtëpinë tuaj me para dhe fruta të rrumbullakta. Ndërsa në Filipine nuk është e nevojshme t'i drejtojeni detit në vend të saj, ata veshin rroba me pika dhe hidhen ajsa kanë mundësi në mesnatë. Për t'ju sjellë akoma më shumë fat, ata rekomandojnë të hidhni disa monella në përdhomat e shtëpisë kur ora shënon 12. Gjithashtu mbajni dritat ndezur gjatë natës dhe mbusheni tavolinën e vitit të ri me fruta të rrumbullakta të madhësive të ndryshme. Hani disa kokra rush. Frutat janë protagonistët kryesor në traditat e Amerikës Latine. Në Venezuelë ose Bolivi, njerëzit për të pasur sa më shumë fat, han eksaktësisht 12 kokra rushi në mesnatë.